Përshëndetje miq të Gurmana Channel, jeni këtu në emisionin Vapori bashkë me mua Shef Durrsi. Atëherë ajo çfarë do të përgatisim për sot është një recetë me krakaleca të detit. Përbërësit që kanë nevojitën për këtë recetë janë 200 g krakalec, 100 g avokado, edhe 100 g boronic, edhe pak rrugëra të freskët që e kemi këtu për dekorin e kësaj. Atëherë prapë po vazhdojmë në përgatitjen e recetës. Penezim tiganin, qesim pak vaj ulliri. Atëherë unë po marr, po bëj pastrimin e karkalecit. Po marr te picetën se në nevojitet këtu. Karkalecit në zakonisht pastrimit i bët nga pjesa e kokës dhe pas e detë e bishti. Ja si që për shikoni. Të dy pastrojmë një nga një të njëtë në mënyrë. Tani ajo që ka të bëjmë është të bëjmë pastrimin e shpinës. Të hesim pjesën e kurrizit që ka këtu. Po fillim para se të heqim do të çojmë një nga një. Ta në gjëheqim të pjesën të brënda që e kanë. Ja pra të i kemi kati. Të të qesim pak kripë karkalecave. Edhe pak vajqën në vitet. Gjatë kohës që karkaleci do bëj marinimin e vetë, unë do filloj të bëj pastrimin e avokados. Do të pastroj të dyja. Zakonisht avokado është një frutë egzotikë që kombinohet shumë me karkalecin edhe shkon. Plus edhe boronica është një kombinim perfekt që bëhet bashkë me karkalecin edhe me avokadon. E pra tani do vazhdoj me pjekjen e karkalecit, do vendosim tigan. Karkalecin do të lejmë atë dy anë që të skuqet, me pak vaj ulliri, jo shumë vaj. Gjatë kohës që karkaleci vazhdo në pjekjen. Ndo bëj prerin e avokados.
të pres në copët gjatë. Njërë në avokado të pres në copat voglja, përse pjesën tjetër, do të le në copa më të mëdha. Tani shtojmë edhe pak vaj ullivi. Pasqesim edhe pjesën tjetër të avokados. Tani do t'i kthejmë karalesat nga ana tjetër, si që të pjegova pak më herët. Që ka në duhet të shtem pak uj që të përgatisim salcën bashkë me ralec dhe pra që ka të bëjmë tani të shikojmë ralecin tani të qesim boronicën që kemë pas pak më herët që dhe kjo përgatitet bashkë me të, dhe të bëhet një trup i vetëm. E pra të një dhe të qesim pak në pjatë, pak boronicë. Sepse akoma nuk është gati. Dhe pra përshikojmë që kjo është gati. Aja që ka të bëjmë tani është të bëjmë servimin e pjatës. Përshikojmë që edhe karkalecat kanë marë gjyrën e boronicës që kemi përdor për përgatitjen e karalecit bashkë me avokado.
Ja pra po vazhdoj me servimin e pjatës. E qesim salcën që i nga përgatitin. Vash mangon me kërkalecin. Në të qesim e pak boronit sipër. Ja pra miq, kjo ishte pjata që kam vendosur të përgatis për sot. Një recet jo dhash e thjesht, po diçka që përgatitet në për shtëpi tuaja. Kakalec me salcë mangoj ose mango të freskët, edhe boronicë, salcë boronice. Një pjatë shumë e lehtë për të ushqyer, jo pjatë e rëndë, dhe është e lehtë, besoj tash është edhe më tepër për ju për të përgatitur. Nga unë Shef Durrsi në emisionin Vapori, bashkë mirëpafshim. Shihemi përsëri.